de aici nici nu merge așa. Hai că ne gândim, hai că ne gândim. Da, mie. Dizio. Dio, vedi, vedi. Haberdi understand.
Ce tăși, domnule? Nu se lege. Zăpi, naști haine. Cine ce tu ce nu mergea zi? Eu. Ce ați spădit nici unul? Ați cum să nu unul? Ați cum să nu unul? Da! Lenzi, me gojeti, o Lenzi, jam me këta më këta. Ho! Nip. Pa me gjendin e... Lenzi! Që ti gjisht atë, ho? A, bravo, bravo. Shumë. Kuri Azizi? Aziz, në mund në ratë, i kjetë. Aziz, mos kujtë se asë mund, a? Ashtë më e? Kjetë, se në në vera, gjithë një me ditë. Ka të shkë? Hela, bre. Говори, о, клуб. Люле, а, Рита, о, Люле, Рита. Rita, poli li vije se sa pjesë. Ali. Jo, të i kom betë të
Sunt să să fie moha. Noli. Schegeni. Ia schemare. O să ni, să ni să cum bacare. Să cum bacare? De mare. Poate ne mă să cu mere mă să ne mai dur mere. Ne rămă. Să vă și mă să tu. Mai? Ei să fie de cum mormată, ta. Ia la se ca și pe ea. Se că ce fort. Sunt tot mijă ca și cășe moță. Ne. Atât. De la și moță drui. De la și ni moță i-a venit. Ni mă spune a venit. Asta fie a ia o mea așa? O, ia, ia, bute. A? Ia, bute. Să fie a venit. Lilia, a? Lilia asta. Eu te zon una, să te zon. Eu cu șoua ne trebuie din așa. Se vede că eu aș menevra. Me temperatură, ce te zic. Ja, aș da, aș da. Po pune drita cu se hec. Aziz, na, së une i vitë mlevën nga shpaja sa hitit, vërt me dëgjen, edhe... Edhe një matë se kimi këtu me vete, të nëse në e marë një matë. Matën e ka drita, edhe i flasim dritë të fërni. Dhe e shë zumi, dhe e shë zumi, ka donë, dhe e nimi link për me grejmë shpejnë dhe shqit me shu një këtë gjurë e kalisë. Një këtë gjurë e kalisë. A ditit? Po se më sitë mosë. Po, të ujë. Nimi link për i ka donë për me shu këtë gjurë e kalisë të pajnë në ujë. Po. Natën. Natën, të ujë. Shqia mosë një shqia mosë. Të ujë. A ditit banë një... Një provë. Një provë me një një qitin kush a mune bëjnë shpenë a jë. Edhe Aliti ju prezentohë si të të bëjnë shpenë. Një ke gjurë. Pëtu e ke gjurë. Po mirë për në gjeti në rrugë, su në bëjnë jatë punë. E jë preashtu për partijë. E ka qitë për partijës. Se se për njatë punë. Ja, e kështë e gjitha. Unë i kam morë. Në që të shtepi me të mire. Aziz, Aliti me 4 fëmi për dimi i lek nuk fërë. Për disa hatë. Që më shërë këshërë një ke? Për disa hatë. A dhe me mishë? Në shërë më Aziz? A fërë, shërë mishë. Për zotin, i portë ati marë? Ha? Për fërë më rëse në? Kërë, kërë, bërë ajo, pa kërë tamë. Kërë. A sa një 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 Ti ka spaj gjeshë. Në pësërë e si në ismoni. Pa se po që mollë që në e pikesha. Në katër. Aziz, o ti fërë një katër. Pa shakë e ashtë një qërë. Aliti, në është po një lafë ka zonë, edhe të ashtë i kemi zonë pare që i të mos fërë, mund t'i shohër edhe pare, të dhe të. Që me si ka më metër të? Si në kërcovë. Si në smonë e për një për një për një la. Jo, i pashka, thërë me një doponin, po nuk e ti e më duash me shenjë. Ja pashka thërë që asini me një doponin nga kipi. A të se re sa iti, sa iti herë e pa ka i këtë. Bra, po t'ja dhej. Unë i drek, unë i kave se këm pa i ka i divje. Po mi po t'ja dhej, hajta e këmë kompetenë qëna te. Po më këmëndër se komunë, po e është ka i këtë. Po këmë aki e nëreqë, e regullo komunë, ha kipi. Po të qëftë njëqë. I mund të nëreqë. Kush? Po është zëti një kohës më ka donë divje. E që që po t'i fëli hap një njësë? Fëli. A t'i fëli? Fëli. Liri e t'ami. Amija është qëtër? Amija është që? Po fëli amija është e amija dhe në të shokë. Fëli atë e shokë të këtë? Amije. Unë e kjo më sahiti. Gjerë një mi mosë,
Haliti. Mashaj. Jo, këri imi mas Haliti, e kemi vumë me bas, me ditu dha edhe ti mi lek. Për arsi, se ki nuk në lej me kërë edhe një qisore. Pra ne, i tham Haliti të në këshiloj Haliti, që më se bëjmë me bas, se ka humë qitë një sahe, Sa herë ka po me pesë? 10 dolarë ka mua. Ja, muni dolarë. Një herë të qënë që e këtë rrasë e ka fitu. Kërë sa s'ka përdej, në dali nën kyjë, nën dolarë që ka fitu, sëllë. Ajë të rego, që se dhe të bëjë që të pafër, me të rego se ka e kujibër. Po. E ka pëndo të runë në verë, unë thamë. Po me do me bëjë që të fitu që të bastaj, mërë ka e kujibër. A më për zotin me mishë? Unë kam me një mi gjallon. Ona që ai ta rregulloi. Vetë trajl ti sa ka si me rregullu. Dhe rregulloi ti gjithë. Ne s'e ka pashë. Nuk vjen si ai ti si ja për. Ai është të pranitin? E ka vënë te ata të punë shtatë. Jo, ti ai e ce. Si me rregullu me çes. Çimi moha. Sa sa ta. Po jam duke shkuar aty me një dorë se. Jo, po jo, të çim dimi, dimi, atë ta shpani ti dimi. Çe dimi ne këto të pranin të fjalën. Qëri kërë? Qëri kërë? Qëri kërë? Qëri kërë? Qëri kërë? Mijabica i dhe te. Ti i dhe beshë kërë? Se të papërë? Qëri kërë? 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 Fulla di c'è! Ma ne ha c'è! C'è chi l'hanno non mangiare! Ma ti tu no! Fulla! Io sono scappato! Allora! E poi si è tolto! Fulla! Met Pupi! Ma Pupi! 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 E c'è Giù! Ecco! Treni sti da! E c'è! Ti ti mi chiamai sti sciotti! E te fulla! Tacca le tette di Mitalipi! Një më japë unë 2.000 lekë vetë fëllë. Fëllë, a të qilëtë? A të qilëtë? A të qilëtë? A të qilëtë? A të japë unë 2.000 lekë vetë fëllë. Vesh e të fëllë, ha? Vëte? Po. Po, ma e unë se kërëta 2.000 lekë, ka në një lekë. Për me një në tim, po. Për me një në tim, ka... Vesh në të fëllë, ja. Vesh në të fëllë, ja, se të japë unë 2.000 lekë. Po. Po, fëllë, alit, hajde, fëllë si i pagu ju. Jorë se të bëjnë me hitë të bëjnë për zotin. Për mjë nëra se e 2.000 lekë shqipë... Dëllartë i me rejë, i me rejë. Jo, dëllartë, dëllartë i tje. Si, unë japë 2.000 lekë të jatë ki, mrapë, shna. Zipiri. Aje, anë dështë japë i 2.000 dëllartë për 2.000 lekë, si le. A të mori pare të vetë, amës. Jo, të... Ma di orë shti dush me adhon lepja. Tren 4 orë. Si tren 2 orë, moj pa gjumë. Jo, 2 orë të rren 10. 2 orë e pjatë, 10 e pësa hiti. E në unë japë një 2 orë. Pa e shqitëm nëse më zisë ashtu në arë. A shqe e vjekë është parë atje. A shkua është mi, modi. Po më është të rrëm një dillit dhe rrëm. Me shë është një delikë me ti. Shërëtë. Në kërë jërëtë, tajtë si jesë. A zizi? Tja, pa e me. A din? Po ma din të shuj parë për në. E shërë një. Oj. Që këti i morë, dhe ti i morë po ashtë për tonë. I umri dolarë, s'ka si përë. Për ti dolarë, të morë ti orë dhe nuk përë. Nuk kam një një pasja eqin, pasja shumë, nuk kam një një shtonë. Ha. Ta shumë, se... Kërë e ki morë e të ti dolarë, se vëzë nga një një si që ka... E u mërë mërë. Që bëjmë, shumë ashtë mërë. Jo, shure e s'ka një. Ha? E u mërë Fëllë, burë, fëllë. Më dhe të mërë në të Ljuani. Më dhe të mërë në të Ljuani. Gjitë të mërë. Fëllë, profesor Gjimanec. Kapi, kapi. Kapi me dhe, kapi. Kapi, kapi. Kapi, orte. Qishë dërte? Fëllë, qishë ajë? Qishë ajë? Hajë! E më dhe shkur të arti në shrek. Se zotit e më nërë pëtë i bosh. Hore! Ja, ja. Nane në shërek. Nane në shërek në mjëgjën? Nane në shërek të i bosh. A të jetë që është në Allah. Pre. Si gjini në stane. E se në punë si në ka bërë sahiti. A e përve, për i sve si në ka bërë sahiti. Ha, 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 ha,
Po po fën e punë jobin. Jo me dimi. Po me punë aplodimi di po shkarë. Po fën. A që më le diapi se? Po besi ja pse. Po të po të di di. Me. Ha më merë dhe ajë se. Po të shtesh. Sigur, ta besi. Po të di diapi të shit. I do të marr. I do të shitet ai. Do të marr mira. Ez do të. I do të shitet. Po të mi jë diapi të shit. Po që le dim. Ha. Që do që shimë që duke ka këtë, se ato kanë që ka drubë bëtën. Ne, kërë është të grupë është të një sovjetit. Se kësë një kërë në punë. He, po mërë për mërë e rëzimili. Jo, është tje? Jo. A nuk tje e për zonë. Po tja pa do të bini shë, ka në popshin për. A tja për shëtë? Po s'kom s'jatë, se dëmi moru, në unë të më dojnë për di, disë timi. Me të të tja morisë të timili? Po, gjë se fëll? Ha. Po shëtë në gjithë. Jo, jo. U letë dërë me tëtë. U fëllë me burë, u fëllë. U prova se... Po do dhe në prova që le dinë se... Po do dhe po dimi në deli. Se në magnetofonin e ka bu më shumë. Kjo atë... A kjo atë... A kjo atë flakën o dheje? Ma shumë e të ka bu më përzla. Jo, jo, Dhe që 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 nga vakë, po prajnë bakërë, disa apin, po disa në qerek, e më nga, nga. E dhe borë, po dhe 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 dhe. E dhe që u djërë një qerek? Po, se hi. Se në gjuat? Ja, se hi. A dhe topin, e ti topi punarën? Po. A që mëndë? Ja, basketbolin. Basketbolin, sa të test, basketbolin, test. Basketbolin, test, në shatë trafë. Puna 10 minuta. Në sa orë ka? Ka në... Se diskutohet. Jo, ka në... 20 minuta ka në... 20 minuta ka në... 20 minuta ka në... Si? Tja, si? Qështë e vetë një? Në ofre prej shkitë rrugë. Në të vjetet e kesh pojek. Po kjo, nuk ka prej shkjo vetëm një pastrim të vogël, dhe në? Po. Ate ke furra, Mustafa, se te duhet rafshua pak. Aziz, kemi delë tu pret duka Lëshin, ja unë e Miza. I thamë Azizit. E këtu është pia tona, Aziz. Nuk duket me një, ja. Ja, ja, aty mes, pak duke qumë. Këtu është pia Litit, kjo është pia Gjiladin. E këtu janë dyqanet. E këtu janë zyrat e kopuna jonë. Ja, Mija këtu është në vendin që quhet Kodra e Bufllës. Vjet në këtë vend ne kemi përcjell lodrët e Ramizit. Ja, kjo është kepi Hanë, këta minë shpela e senve. Ka dilë për ne është pak. Kepi dalë presim Abdullajnë. E këti molit të i thonë Shpinjogjën. Këtu është shpela, shpela. Luka Njoka i thonë. Ta fiksem kamerën, pa.
un mormo, di chi gliene vede? E lì era Sinone. Ora sim? Oh. E chi tocca tu, tocca Iuia zis. Tani e puna Mustafa. Livadi. Livadi. Mija thot 25 hum majser, do thot 20 kuintal. Bon, ja kjo copa toks që kam, është komplet të shi në kuadrat. Ja. Kjo është ara Mustafës. Që janë zhitu në bashkë. Kjo janë vorret e manuke, vorret e hajse. Ashtë pa e ramë ljasë këtu? Po. Ja këtu, ato e në shpajet e tafës, ma ta unë. Kjo është paja Ram Ljaskut. Maja, të maja, maja gjatë. Ja kjo. Ramo Shehi i Katunit. Ja, din. Ja, din? Ja, din, dhe jep Ramat. Ta. Ja, kjo këtu është pia Sufdanit. Shri si ka vune antenën sufa. Ma që po asë. Ka bli televizor si dhe. Ka shu gazmi do. Ja. E kjo a këtë drahaj se. Shpela shenve. Se ke pi hane ta. Ja. Kjo ka tonë i Lukanit. Runja. Kjo e runjës majte. Ja, kjo a maja runjës. 2027 metrë në bini velin e dhe. Shpela Lukanjake. Këtë njerë me mizën kemi të dalë më të utje për të prejtë Abdullaj. Jemi në këdër të buflës. Kjo është një vend që është e kontrolonë se lishtën komplet. Prallë i baba jëtë kur shkote me dhajtë në Urazis. Shene mizë, shë këtu afermejë është ullë? Yes, Aziz. Ja, kjo është... Marë gëmarë, Aziz. Tongi, tongi, donki, donki. Tongi, Aziz. Ja, kësa e thonë lira e Sinona, Aziz. Ti veni të mu, apos ti s'ti interesën, vla, jo. Shefa të më këta shilat e më dhuja, ne e ne. Ashtë, ma ma dhe se shpajet që është të gjegjë. Ne e fakirave, ko. Thushu shë si prahlën, do. E më Aziz. Ja, kjo është lezja hane e selishtës. Ja, një pjesë kanë fillu i kanë korë, misrat, si shduken edhe në kamerë. Ja, si i kanë ndrejnë dhe në parar, një pjesë tjetër. Një pjesë i këtë në zhjela këtu. Ka zhjela në pulla këtu. Sati ta mëm, për ma e shpejnë, sati nënë. Alla turka. Në tre orë ditë ka. Ja. Eee. Këm bo një film më vjetës i mjetë dhe film aty. Ha? Për kur shkosh e mkall? Pa, kom. Eki? Aziz jam të vorë buflë që nëhej. Kura i lasë zoni? Ja, ta afrojt me kamer një minut. Ja, ku është pije i lasit. Ja, kjo mund qendrë. A shku baba me kamer 5-6 herë. Shku pjanë 5-10 herë atë. Vërë si mjetë? Ja, mjetë e. Ja, kjo rrugë automobilistike. Ke qënë të jazis, po paleja marmen, ke harru dhe. Tu shku në Florida, në Kalifornia, që. Ja, rrën mandet e se nishtë. Ja, këtu është këdrës. Këtu ka pas vënë zhithë miza, kur ishte. Në selishtë. Ja, është. Malë, dushku. E këtu më këtë vend ka qonë ku, kur o tremë sa i ti ka hikë. Armiz, kur ta shofesh a gjithë, shofesh akum cilësu drejta, ja. Po, shatella. Për ma gjurë drenit, ha? Po, për ma gjurë drenit, ja. E këtë gjurë i drenit, këtu? Ja.
Të jem kurios t'i shof unë ormiz njerë, kret gjithë filmimet. Si koje ka qa? Ha? Se si koje ka qa? Kur ke pasar, da? Pak ma para. Kullos, hec, kullos, hec, hec. Jo, thash pa t'pegojmë ata? Ja, e s'pa t'gjodës, më bara. Jese, unë... Pulli, pulli, pulli. Po s'ti fulli këti ju? Po pulli qik dushtej. Na, imi t'u najs për për shkopi, për shemull. Pa. Të delë në pazar. E të skisë unë e këtë dëzhët. Këtë dëzhët e majhë. Këtë dëmë lena. E për qëri ju. Unë jam një shërë duka, pri që janë morre. Unë jam për të të. Telefon ku pa një. A ja? A pa me. Halon. Jo ta di nuk di. Foli më, shihte blesh, shihte blesh në shkëpitë. O shihte blesh do dal po blej ndaj sen këtu ndaj sen sen at vokla. Ndaj en kuzhinë. Ndaj jan këtu. Sa tasi këtu nga ose ndaj sar duhana. Duhan, kafe. Ja. Ashtu, duhan, kafe, ndaj sen këtu. Pjake. Ja, pojď já dobře si tady. Já vás, já tady. A ještě ve si to tady ještě šápali? Pa, co jsou dá baromy? Ještě jenom moje žité, co kdo to se. A já dal Manovský. Za. Zala. Jak zala. Kjo dajt që jetë kësho në film, ma. A po? Au. Po me e heqë i zonë në lapin? Po, gjitha. E? Po si, orte, nëse të si thua të e esne. Shumë po për për për. Ha? E berë me njere, me. Si. Ora, bëllës. Më e zitec. Këtë dresim shafit. Më e zitec. Se më e zitec. Kash luri. Kë kërës neri. Po, kash luri. Se këtu a kërës neri. A vetën janë? Vetën, vetën. Po. Po. Falë ma mraba.
peste, é? Não, pra! Se quer só? Se quer só? Se quer só? Gastão, donkey, donkey! Como é que é a ferra? A ferra mais já. Ia în jurja, mă. E sat. Sat de Jims. Aziz presim Abdullahin për hëdhe s'ka del. Azizit i tham. Presim Abdullahin për s'ka del. Këtu presim deli. E kësa e rrugët e zi. Tas kundrishoni. Tas sunt ne njohë, Shordash. Ne presidenti tas sunt ndalësh. Jo për zotin, sunt ne njohë, se da si prej të ka veturën pik tu ati këtë dera. Po, shë asote tas sunt njohë, pish. Tët vetë. Tas bërë në fe. Smushe pikë. Tët vetë. Po të të pa esë për një zonë. Por në. Kemi se im duke të pa kënë diktator. Ashtë të për të e mërë diktator. Ja. Ta. Familia Gjazim Qemenis, kur ishte nama, gjallë, shkosh e ki Gjazimi të këtë nashi shpirit, pasha zote, e kishim atë nama si mbret nesh. Nana shqiptarve? E kërë shqiptarve. Ati që e kanë qa me fasuljeta në nënë lazën, kur kanë dikë nënë lazën, e kanë qa me fasuljeta më tepër se 500 vetë. 500 shqiptare kanë qa në nënë lazën, kur kanë dikë. Se qanë burnej, në kanë pasë. Nënë lazën? Ajo se nuk e ndrojt e në uniform. Hiq, malcare. Qa është tu? Nuk e ndrojt, ja? Hiq. Me gjup? Me gjup për zotin. Ka nda me gjup e qarë, për gjup e qarë, për me disë një okë, miliona njës të hezë për rrugë, ajo me gjup e. Edhe në nëshin e shifë shifë, pa gjup e, për shfa gjup e, ta shifë që e berbarë si dëra. Ashtu, e pastër. Hezë të nëma si mërnesh. Edhe nuk shkotën betu. Hiq! Jo, rëpirë, se të këmë dalë të shohë beni, nuk. Në kohë, betura këtë marë Azizi me këtë të dhe gastarë. Këtë të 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 Moj nënë të të që po e kom shpil, për që po jem të adi që jurë pi, të të ke arë pi, o përshë më pelle për gijë, të të ke arë në celisht, të të s'ka të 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 Për fërën ka rjoqë. Qa e ishim në përshë? Për pasha zotin i mundte me drejta. Me drejt në zotit i mundte. Të ban të fëtartë në që këtu. Me data,
me data, me e, me fit, tuk, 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 edhe i mund të ushim. Da është drogë, da është përsuzorë, bishë të këkër, s'paj që kërra. Kër të fërë të nona që ditësh. Ala, është hekë studiu, të t'jabim leje se qërë me njërës mrena. Po, po. U dhe njërës ka. Si shpo më... Zohem që gjitha shtoshtë. Pa gjë. Unë e që po më shepo më shepo më shepo më shepo. Që të rrje dhe mami, Albert, edhe më shepo. Jo në më shepo. E po më shepo. Te ndash tuj, më ndash më sëm tuj. Unë gjakun e zemër të akon pi e kom që tu. Falimderit. Për zime, ti respektu. Jo vetëm shazim që me një, po këtë që me një. Inderu e respektu që. Ta shpërblif zoti. Me që ti u isha Allah. Ta me që. Ka në në të arde. Allah Miza, në ka knasë, taj të ikin në mërë mërë, zëtë i kësë një të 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 shumë. Kërë e kërë të ndërë me i kërë? Ka në një një muje, po duke të që një mërë. Jumë, ju të thashtë një kërë të vëtoj këtu, të rënë në rëshë. Këshojtë i thamoni, i thamë se duke shumë në pasarë. Të të shumë në pasarë. Sine që leve pe klini këni pas motër, që që ishte pa martu bje? A ju në lëbë kima të e për Nuk të gjëpim asë nga. Isha da të një filmë, ma që u lirohë Shqipnia, që që ta e mërë të me, në razën të që strasë për mirë. Po fjallë të këtë gjatë qështë të dëne. Po jemë për me shërë në kërë një me marë. Pa, një të ka përse. Ta me këtë rasë të me, është i kërë që pa e që. U bëjnë hajnë përë të këtë asë, sa me bërë një me po në Dhe t'jo përni shumë me e. Dhe t'ja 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 Ka nes, tu i bëni zhamën katunit. A me edhe Beki? Në no, Beki, sigur. Po mi, edhe Beki e zhamën e ka pasën me prapë, edhe Beki e pa marështi se të është i ke i dhe një cipë. Po, ka marë, vetëm more, dorë me, vetëm more, në rejma ka gjerë në shkatrume, minore të ka pasë drume, do klasa që ka pasë i mësoshin, shkështë i Shqipë, sa dhere dhe Beki e s'kishë shkollë, që atë i mësoshin, mund që atë i mësu, në shkollë që atë i mësu, edhe i këshin shkatruke, e ta është i ta bëjnë edhe atë, ja, ta regullur parë, se vapë Po, se vapër. Se vapër është. Zot i bashkë përbleft. Dva loqë ati në katunale, që gjimë që atë ma dëshin. Në e rikon. Shëshin të më pushkatoj. Po, unë, ato një pëkesh e unë një të majhë. Pale buka dhe me i vërë kësha. U ka! Zot i se u ka vërë atë i gashtu. Se të eshi të përbësh i të kesh e mo, ma të asin të e shpish. Te ishe, i keshi po me të shkira, të ka që po me janë si. Jo, të daj, unë thashen e në rrugë. Mu këtoni se në japë. Burim, burim! Ashtë një vijë! Mështë të gjetëm! Mështë të herë! Kjo është baromi, kjo është baromi, mi gjabas. Mështë të ashke! Mështë të gjetëm! Si gjë? Mi! Si ke shkoj? Mi! Po të më dhej? Mështë! A një mëjë? Mështë! E, shishi që të ku? Faliminesh, shishi po një emë, zoti u panë. Faliminesh! Zotë, zotë. E, i botë! Pasë në nëzë, si shkojnë, në shë të gjitha. Menon, bërë në zimë në qazimi, bla! Në shë të gjitha i lotës. Në jam bëgje në të vend ku janë. Po, po, po. Në si dukesh? A i se thonë. Lëk. Shikë. Mërë së gjithëm, mërë së eftë. Mërë së gjithëm. Mërë së eftë. E forë që ke? Po. Mos e do të ul. Mos e. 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 Mos e.
Si i ke këtë kalabalaj? Maj, kumë. Ishi që? Pasaj. Maj. Si lekër? Maj, selam të përgjafoj gjithë për shlargët. Ah, një që. Te dukesh maj, e? A u këtë alqen me qazimi? A këtë nësa. Qahë mu. E këma se da? Ska... Ka ashtët. Ka hi. Qangën me një... Ja. Në një dërë. Me një dërë se më zërë që pasë në qanshë. Fërti. Se babeli që ashtu e bërë i dogari, thë të bërëmi më njënë, njërë të shofim... Kështu... Më jeni, mishtë është. Si ke shku? Si onë cukët? Më jë, më. E forti e? E forti e? Ja, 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 se pashë. Si e dhe? Si dukësh? Pasë? Më. Më, më. Imi gjithë të tajna. Zë qëhë imi kretë? A më në vërë shenë shpe qazimi? Pas. Allah hajde. A ishte qa qazimi parë? Ja, ja, ma, s'ka qënë qaj parë, ja. Sa shonë ti që hirë, ma. Ja, ja, ma, ka është butë tajnë, ma, u bo tele. Tele, u bo, po, vallaha. Shko, po. Shkemi në të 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 Ma qitë e mollin e nëndës! A si u... A si u mbjadë në më të? Ja, po, vallaj. Mi tis një okut nëna me qope. I razis. E dhe se ndry... Tha orpirta, unë tha se nuk e ndry likurë. Pa se ndry atë njera? Ja, po. Jo me qope, tha, mi tis një okut. Ja, vallaj. Mi tis një okut. Mi tis një okut për zotin. E dhe i shkoshim ato gazetarë para nrapa. U të kështë një gjuhë ashtu. Orpim, dhe dhe mos mani fotografi të unë që du. Ma po të së më shi shbeshë. Hajde, no, hajde, hajde, ato së nuk ti një shqip ato. A ju e bëdë të qe, të qe? Të qe, të qe. A ju e dhe mate. Mi da u të lusin qaj, da u të lusin qaj kjumë, zora bas. E valla, nuk e dhejtë unë. A të dhejnë gjua, a ke një sekret një gjua, a dhejnë një gjua, jesë më unë, a si ka? E, unë një e këtë. Mëjë që këshë që mëjë. Sa e marë mundë të qazimit e? Mi jam me para. Me para mund ja. Në të këtë dhe nëmë. Nuk ka ditë nëmë, kur gjua për që kam dhe këtë të para? Një zdi që mërë, se zdi në kje për hanë. A vërde? Ka shku me taj? Mi za bas. Se nuk e din nëjë. Nuk e din përta. Ja. Mëjnë të vëjnë gjithë. Një se din, përzishën e din, përzishën, për nuk e din për motra. Nuk e din për te... Ato njerë, për motra. Këma që i zile e maestro, se këmë të gollua e të farë në mërqapinë, për të gjithë. Paliminet. Noj, mi mojra të gjithë, ju së që ki mojnë këtu. Paliminet. Dhe më rishim e në në isha Allah. Po, e kemi bukë këtë atë. Dere pa me ratë, unë do të vjo petë të shote. Sa, ha, të më shumë. He?
Nuk kemi shtru sofer, Ici më shumë bën merak, dhe vesh më shumë mërzim. Unë e që asimit të dim të shofim vjet për vjet të me marrë dhe ta. Ka një në mojë. Ka një për mojë, ka një në mojë që të lajnë përqe që asimit ka arqish shënë gjesh këto që e nësë. Ma të rihala këto e kërë, qa duhet e mo? Dhe na që kemi fmi, oj motra. Na që fmi kemi. E ti si na presin e për dit telefon. Që si u presin? Dhe bil bazë të shofim. Si mojë dhe të gjitha. Jo në vajtë ashtu, për vajtë shqiptare ke për t'i pavë, dhe t'i shopish. Paliminerit. Një qitë që jeni shpashe mëjë, paliminerit. Pa qitë që atëzoni në mëjë. Paliminerit. Pa që është mëshë. Pa i të bëjë një buk, pa sa, pa... I kemi hangër e... Kemi hangër buk, oj... Kemi hangër e... Do pa, kemi hangër e... A, ne buk kënë hangër. O... Më A do të mënish gëtë që këtu? Gëtë. Qëto, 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 mënish këtu. Dhejta një, dhejta një, dhejta një. Qëto, qëto, mësë ljurë. Pa që është qazonë në mëjve, pa që është nërë vlau, me gjithë, me rëpë e me robinë. Paliminerit. Qëtë në mëjve të gjithë që. Zotë i mësullë, zotë. A është për shumë vjetë, e në fmini që është nërë dhe mëjnë. Toke, shnetë kesh, zotë që është nërë, me gjithë cutë. Shnetë kështë. Një tjera. Shnetë. Një tjera. A, pasë në herë një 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 Kësh pa janë për bjeshi, si është, e? Ju nuk bon, një ndë që me tjo shkratë! Ti, pra, më si ljaqë! Ti të ljaqë në shatë, rrët t'i bërë! Ola e, pak më kam në mbret! Një qita luanë të menja! Një qita, një qita me litë! Një qita luanë! Dhe dhe të luanë, dhe dhe të luanë, I qazimi? Si po, buri po. Si a e në tine? Më e pa, si po. A e në tine? E valla. A zis du me ka vuk shume në krejt, e ka vise ka në tine. Që se kërë? A me të gjithë. Mërëtër! Hajde më këtë, mërëtër. Zane, çfarë zane? Ku do ta ngrenë zane? Pa ti s'jesh puna me liç. Po ku do ta ngrenë zane? Ju ka dalë asaj. Po s'ka punë zane tësi. Ka marrë punë apo punë? Diktatura u zhduk, ka fitu demokracia, ku do ta ngrenë zane? Jo, jo. Kto çose kanë gjallë ti vesh patullat? Çose kanë njerëz ti bin njerëz tu? Çose s'ka njerëz? Shumë drejt ata. S'ka punë. Zane. Çfarë zane? A ti s'ka kanë demonstrata ti në New York para rezatës? Do vetë demokracia është çfarë? Do të kemi dash shteti i me keni nevojë ne pra. As përthesje do ta. Ne kemi nevojë për përthesje do ta. Me lek shteti gjithë tani histori. Me shteti. Me shteti. Jo, unë e shoh se ka. Keni edhe diçka tjetër po. Kadel, kadel, do bie, kemi edhe për të ndihë. Dëgorë.
Ose e di unë atë fondit ka për të lartë. Mos e që thotë diskret, po pse marë? Elis Bibera intelektual është. Nuk mund të bëjë Elis Bibera një ministrë i ashtë në më duke ne? Jo. Jo. Pse se bënë? Pse se bënë Elis Bibera? Po më dhe, ma mire bënë Elis Bibera që është marë me politikë fa një minutë. Ma mire është Elis Bibera, nuk këmë asë të shimë për atë Sarajqin. Pse sa, se sa, se Sarajqin që është një mjekë mund mundit? Nësa, Elis Bibera është marë me politikë, ka 30 vjetë? Po pëse a i baleta, si u duket ju? Qa në duket? Shumë në zalinë. A ka një një mazë dhëmë me baleta? Pse së zamë në Tiberi? Pse së zamë në Tiberi? Ha? Pse së zamë në Tiberi? A është një zotë. Qëmë ka zokishtë të qera dhe ju votoni për te, mazë zotin s'ka, ma? A është një zotë. Po mirë, që është tu ju këtë arë, që këtë ishë komunizat meri atë legalitetë, se... I zotë janë, po s'kemi dyshim. Kemi në një api baleta. Po me më të zamë, të shqie. Ose, aj... Sa me rëpishti? So është intelektuale? Êshtë të cëli me një me shkrujt, për nuk me drejtu. Jo, pa me drejtu. Sa me drejtu, e shkëm ta. A ti një më përti? Po nuk të përti, gjithë ministra, që i kërë në bërë në të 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 E mjekësis, e mjekë të tishë, mjekë të tundi që të kërë. Aziz mas dhejë. Parirë të shë përbina. Parirë të shë përbina. Aziz të dhejë të ale. Dhe nuk i dhejë të të tjene për më të poskojë. Njerë të jam arsi ato. Po ti me më shemë. Do nuk po më të përparit, e do të ujti. Së po më të përparit, si dhja sporë. Edhe popullë shqiptarë, unë rrët parë, po shkë njëjmë nga dhja sporë. Kemi pas shumë besim, bile vete se sa Liberisha ka pas shumë besim, po po shvinjehet. Nuk po kontribuajnë ashtu si duhet. Jo. Sa Liberisha, pse shkej, mena viti tre e shkej në Amerikë, për që ato probleme? Shkej u taku me këto? Ja, shkej, të është ti gabori kështu. Jo, shkej, të gabori. Se mire pishta, a shkej pipa. Unë ato i njofë personalisht, kom me gjatë të bënejtë, më burgë me to. Janë si shkejtar ato, janë nuk janë kanasi me drejtu n E në poshë me atë rrumë mirin në mund, 5 vjetë më të gjirë, e në shonë i magjinë. Kush, a e të bi? E o përket besë, asë më të se të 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 damës. Me e prumë me hunë. Ja, ma është me hunë u vjetë. Jo në magjinë në të bi, magjinë. Pa është bi në magjinë, a e? A, da, asë një magjinë. Kur e rrë la ure, të thashë në të gjimë, fa kënë ti mitëllar që është i sakitë. E në unë i thashë, Atë vijë në nëzisë, ta të shkuj në nëzisë, për mërëma të vijë në Mijë Abdullah, jo, a e thonë, jo, bërë të farë ka, bërë. Filo për ka sa kipin, a të shkuj një zëllam mretit? Ja, bërë të të vijë. Dhe që në tonë? Jo, jo, gjerë. Se shë jo më ki gjerë. Ama... Ma gjeni jam për ati në rrugë. Am ati se kajtoh, a gjeni në rrugë. A je pregatit se dhe vijen me 28, 29 në ndori. Po shkemi i dalë para, ja? Po dhe mi i dalë para, po jeti dalë si... si kërtona të duhet me gjendë, me... Ne i zetë rrëdhë i marë me dhe, ma
32 për ti, e i ka... Për të vira simi, e kërë e parti blidhi, ko? Vira simi, në thamë të nga ma, po të vira simi të vira. Mu që dhimi të pagof që biletën në erdo. Dhe vip. Ha? Vise të në dojë. Thuj rasimi. Jo, në pëse të pagof biletën, të majmë këtu, edhe... Jo, në kalën e, rajmë në pëtë në pagoni, se në kalën e jetë. Në sa të pagu e në këne rrugurë? Si, pagoni 700 dolarë. Po. Jo, po 700 dolarë se këmi problemi, arani një vërë. Rasimit e fuat biftiut e zërim kupit që mos tua paguish biletet, ato nuk vinë. Në më lidhmi e shqesëm ka një dolarë atë. Kur jo në pësëm, dalje. Më fëllë arsë në kitë. A ti dash parë, rasimit dhe pijtje, parë bje rasimit dhe dhimër një blitë dhimër atë i dhe për parë. A të shkë rasim? Andë i daljem rasimin një vetën. Ha? Vetën me të rrugët. Po s'ko dhe me nëjtë me të rrugët. Me rasimin një se rasimi thot kallështë e në antizogista. Nuk shkë e kallështë. Ka thonë rasimje? Po. Rasimje ka thonë? Nuk jemi antizogista. Nuk jemi me legalitetin. Dutë me iskeru të zana. Nuk jemi me partinë e legalitetin. Mreti e gjithë dhe kush dëne të përqafëje e adhurët. Si mos mreti Ingliteres, gjithë poplu e dënë. A piqe që rasimin e gjithë dhe? Për minut. Po thuj ti gjithë që ta se së ndelin pazar, thuj. Ato me të qashat thuj së ndelin pazar që i thonë gjithë ato hesapet e spitalit. Hesapet e spitalit i kërkërë që ka përdojnë prendime se... Ajda thane e kështë, përdojnë prendime se të bërdu. A kom përdu me shëshnin ta. A e vetë ta pa me shëshnire, këta me shëshnire. A ta dru pije... Bufo. U dhe me kime të qi. Një pak ujta a fa e ma tëhe. Marime një e shumë, po të shteja disë. Këtë të preshe dhe plani që i kështë. Kështë vetë, kur vine e qërë. Po, kur vine e qërë dhe vine. U dhe vire të rejton. Jo me këto njërë që jenë me ponë. Po dhe vim me qazimin dhe sërë me qërë. Po më e këtë tonë, në ku? E dhalë me në pakmate që. E besëm që dhe t'i bëjmë këto punë, ma si o liri e madhe shkullë është. Nojmë me ato që mos të prekëm. Frejt, nuk kemi e kam e kam. Nojmë me ato që mos të prekëm të shira ju. Që mos të prekëm të shira ju. Po imi në me ato se ne të shira ju, në shumë e modhe dhe me thonë që... Faliminerë, përshoshëm që mështu shumë shkullë. E të ashtu, besë ratë është dhe të shohëm gjithëve, pravë. Se sa për mua që adhimin, ashtu e kemi jetën, në dibër, me shpirt edhe me zemër. Po, këdër këdër, ishava të në të në tolë të në vinë ka pak. Shqishirë që u realizu të shqirë, ha, të në e parëllësi. A kështu që të dhimizëm? Kur du është të rejtë, fërë si se dhëmë ne? Në, general justi. General justi, sa? E në parë orë të jesë parë. Jesë parë. Abdullah. Was ist denn für Kies? Fajket. S'fajket më. Shtep kushin, edhe fajk. Shtep pëse du s'fajk? Nuk punon, fajket kushin, shtepet kushin. Shef, po për cilin mizhen du, të une i Ljazi, mi bo ka më Ramon të di. Jemi shef në momentet e për ciljes. Unë po punon me kamerën e dulës. Ta filmim. Falem derit. Jo, ke që zim rejtë sa e ti të. Hey, let's go. Copy door.
Să pășim Arizona? Să Ти стига тронизи, тоже таки. Дима. По поводу дальнего Чебердина. Это Чебердин, Дина Чебердина. Айде ми чазим в Тиранте. По по. Это шкем на че, я мотраем на Люсия. Ne-am dat rezidență. Pot că ti dui dver, nu fona e puna. Nu trebuie puna. Po, vor. Ce face? Nici po e face. Ce vrei să am? Ștoți. Tone, sapă. Nici po e ca ce nu. Nici po e ca ce nu. Pe sine să o puni să spase. Condra ne-a combinat un gel de TPS și pe aici trebuie un ticine pe lăi. Să lași un dâr, o? Să lași un dâr. Nu s-a din să lași un dâr. Cata în vide, să șem tău n-ai să pusipam dâr înainte. Nu dâr, o? Să stă dâr la de hiru, să era la dâr. Eu! O luat! Mere dâr, pe gen. Ai șeful că e ca dur dute? Se faz dia. Deixa de ir a dia. Ainda com a capô. Está posto. É telefone que é que puta te pertence tudo. E é estou agora com o telefone. E é estou agora com o telefone. Se estou. Se se tu se se que gajo no telefone. Telefone se dá estou. Telefone vieta. E telefone vieta gajo na dia. Digo. A cia cia gajo. Esconda posto. Não há fer mundo louco. Está com branco já de um. Até fui com machão. Tu galho. Prepara. Pô. Vai. Até cá. Nu cerca mai grea. Nu-i
Po, ma shika, për në drejt të këto në vend. Po, pa të shë, është me kraj. A, mo, ata shë fajte, na, na, hajte. Nu, sunt tone, tone. Păi deja, vă, ți-a dat așa, fai. Nu, băi, ghetine. Unde și ia pe chimii, tima, mă țin pe chim galioși. Unde ești? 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 A, ka kusha aparati jem? Po, e ka kjo për. Këtë që mere, mere afer. Betër që këto. I dhe lisa nëmërë në tje. A në si tha dhe gjërë dhullë, tha si të ma apë bi. Po ma zorë është transport. Po ka në sa për të sfa. E sa vunë, sa vunë sa për dini për një amë. Kita shofë, unë a gjeta për një amë. Ma zorë është transport, për në dhëtë ke. O ta pëshuarën, te ta biesh. E, o të qazim. Ato gjana, me latosha, a? Latosha, se i thoshim kepe, po jo kepe kështu? Qua drejt? O ljubë majke, të më bojnë të shkojnë, më trajnë, të ditë, të ditë. I vratën e zhipëshit, jo dhe shqipë, pa dhe zhipëshit i vratën. Pa e shqitën, pa e zhipëshit, no. Morëm si për gjëvonin e, si për zhipëshit, e hekë për në zhipë. Kamu, dhe shqatën dhe kmeshë. Kmeshë për i di për sma dhe ku më. A vërta, i di për sma dhe. Në se fatë bërë. Sharra për të hajtë s'paska në drumë, që morë, a i morë ndëri me vete drumët. Ja vonë po t'ila. A pretaj? Hajde. Hajde pra. Lam të më erë, ne? Ta kërë që tomë, bërë. Gjemë majë, vofë, majë, që kërë. Që bunë, mundë për shtigurve. Tu i kanë me të tafilit kohë. Jo, po se gjenë rrugë. Mundë që këtonë. E kara, u këmë dalë atje, e këmë. Shkohë me të shtë. Bere buflë në. E po dërë në përgjëse. Hajë jam të majerë një. Në qëta, jam të majerë të. Një dërën që u tonë. Që që si në zimë. Në qëta elektrikisë. Selim. Selim, një fshatë majerë. Në qëta, hajë jam të majerë. Hajë jam të majerë. Hajë jam të majerë. Hajë jam të majerë. Ka të të kumërës? Vene më natër. Kini të falja pa. Hajtë e tjetër shpojnë. Tjetër shpojnë. Barë. Pashtë. Pashtë. Këta kimi në lënë, sa më mërëm. Popo. E do lënë, në rëngë i këtë putë të lënë. Ka e shtonë më lënë. Këtë të bufët. Si ka përë unë të zinë. Këtë të bufët, këtë e këtë putë të lënë. Në ato kohën. O shë aki? Kura mo? Ajde du shpo. Si për të kohët në njërë. Kura mo? Kura mo? Luan të shte? Maja? U pashtë për falim nërë. Falja gjiva. Oke, ta e shërën në njërë. Po të kur të shështë? Kur të shështë? Unë nërë shërën njërë. Aziz, të shi e këmë borë unë kamerën. Dhe të shi e kështë i lezi. Kamerën të onë, se filmova me kamerën e... e Ministë Abdullah, ja përfundimisht, në 8:25, në orën 9, Ministë Abdullah unë njësë për në përshkotin. Po, po. Ja dhe njerë po filmem buflën. Ja dhe njerëzi që në përcollën Ministën Abdullah, por i këthehen. Njëra para, pa këtë. Ja, pra, mas i kanë përcilë mizën e Abdullah, po këthehen, e shpija. Ja, Sejti, në plan parë, Mizja, Gjazim, Sari Lëca, Mustafa, Petriti, Agimi, Destani, Zyledini. Mr.
Ila Zimi, o Kristo. Kjo Ila Zimi, orë cullë? Jo Kristo, ja. O Kristo! Ti ka qënë për shkopi! Jum për shkopi? Na fin! Kristo, ja. E ka kërku Jani, fanga Jani, e së dhe ka gjithë. Destan, kjo Destani. Për te, oj plesni, olu. Ka dal ka dal, ha? Dal ka dal, që ka vjen dhe hari. Shkë të presin dit? Të për me shonjë o qënë dit. Ta me të marakronë. Si shkë të jo? Azis, Kristo, Kristo, Azis. E? Kristo, Azis, Kristo. Je qeta. A ke shtap të kushë? Aziz, unë jam benarën Beglije. Sëtë kemi përcilë dulë kaljoshin, po kamrën e ka përdojë rilezi këtë kamrën tonë, se unë përdojëra kamrën e adulës. Kemi po, ka shqit vetëm ko ka perë, ko ka kom t'i lezi, se ka krajt i ka aljora gjithë. Në kemi zi iftyre, sonë, se mija ka hi, ka gjemi i dizet dish me gjithë sa idim. Edhe? Në të hangrë këtëja. Po, që, unë e nëna Biglije të hangrë këtëja, imi gjithë, të përshpoja. Tu. Shte pa të kusur në një. Grita vesh një hangrë, sa anin, se fëtëja ti hangrë, më së grëmoj, nëse s'til grëmoj, po t'il drije. Sa ashto? I bukur. Bërme ljuqë, se... A si mora vaje mam këtë mati çeka. Se më shkojnë çvetë shpejt ata. Okej, merr më avash. Aziz jam me Baramin e me Luanin. Ne të shkojnë çaf mors. Ti Hasani. Ata të thotë ja vin pri shkolla rën lunar. Ne vin silisht. Ti mos ka çfarë ti më thëja gjë. Mërdit. Me shëtë natë sune për shtëjtë. Në telefonit ma këtu, jam me Baramin, me Luanin,
a zis, shkojm kam. Prej këtu, si lisht, në shef murës, ta ka tërhekom që në kam, baba. Po, jo mëjë. Po, ju si di që e keni punën. E në basë që e ka të ruhe, se e kisha me armë 23, e përna me gjesht. Se pjesë të ka ka të ruhe, bëja e zhuk, e në to e që. Bëja më bëja më zhakut. Këtu imi në kodet lunarës, në filmin që pa bëjmë të shi. Ja kjo është Lukani. Ja Miza me Baramin, pa ecin. Po imi njësë për qafmorë, ashtu si shta dhe Miza. Ja kjo është Lukani, në dhe njerën. Ta afrëm nga afër. Ja di kukët ke kjo i gromë dhe i shpijave në shpijave liut, ja këtu. Në qender, po. Ja ty janë dervishet në Lukan. Ja runja. Ja, shpinjonzi. Këtu ose lishta. Pamir nga mrapa. Ja kjo ndërtesa këtu hospitali. Këtu është pia Zisidz. Maja Zitec, Kashluri. Maja Skrems. Jo, Aziz, na jemi në rrugë me tejen, me Luanin, jemi në këtë luna ashtu. A kupton? Edhe dajen të ti ditë nëjse të që në Amerikë. Pra na, na lusim të gjonë shdo shemajen, a që, shpinë të ujë, edhe të shti, të thona që majrë ashtë në vitin e ashtë. Edhe të po mërë kadeles. Falunderit. Jemi me i pit tjetër të regjistrimit. Përsëri pami nga Lukani. Mirë si pëlqenë këtë livat kullat ja këtë deleve. Ja këtë dele që janë këtu në livat. Ja dhe dele dhe tjera. Këtë pami i përqenë njerëzëve një shumë mirës. Si që shef të janë delet që fokullosin dhe rivadin. Një dhe njerë, Lukani po një pik të prafër dhe gjithërimi. Një dhe njerë unja, e shpinjogji. Se lishtë nuk mund të shohim, ma si në pengon kja. Kërë dhe rakëtu. Miru pafshë. A i shef fëmijë tonë, i ka lënë një shkollë, ju bështë i mishë. Esni me mjete, me vetura, me kondiona, fëmijë tonë e morin, shkollën rrugjave. E, mëse boni gale, ha? Mëse boni gale. A që mila a bon gale ti? E këtë tonë është zali. Si që i me është zali murra në të rihane. Këtë tonë është mulleni i lunarës. Këtë tonë lezje i lunarës. Një. Një këtu dhe kalëm ne. Këtë veni këtu që këtë lunarë. Në kalim për shakëmë. Dastane Bekim, këta pa e filmi për ju.
trecem în manovră. Deci când pătit școl, trebuie să mișim să în com, de e din să ți-a nouă stimara, trece din cerul ăla. Rectoan când dita, e și pnis. De stanul e comperanș, e com crai ne-a gea timin. Hăți! Na rozdíl jsem. Vážně, vážně, hej. To máš dít tu kamu na. Hej, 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 hej. Hej. Se to destaní. Ne în manuca, ce mai manuca. Este, mă ajută-ne. Cu pas în pol. Pe lipo în lumea? Pe în asta. Tu sa bova kaj šef ne je veden tu, ja? Hec. Je to fiasko, kde si lište? Limoni. Shkofshi për para. Pra dhe u duj. Urimi. Faleminderit. Për popullin. Nuk do ja dajmë sa të kemi mundësi. Shumë, do të sjell pa mundësi sa të kemi më 45 vjet. Ai gjosi në hit, rrema nuk ka. Do të na rej. Se rrena e ka kontë shkurtë. Po sa shkon? Ja. Rrena te ka kontë shkurtë. E drejta ndoshta të zhet, po për të sa me të shit. Mera sa të këtë dhe kur t'ishte baba drumë, shumë jazim. Qa viti ka qonë? Viti ka qonë, 1.5. Kjo e lunara, ja kjo ura lunarës. Kjo është legaliteti. Që unë këmë hajë magazina e drithit. Ja kjo e më capin. Lumionë, themi ne. Ja kjo e në lisat, në vakufi. Teshja busit ka qënë tu.
Një këto shkolla e mesme, aty ku Destani bashkollën edhe unë, këto e ku marrë shkollën e zesë, shkollën e mesme. Middle school, school. E në zanë se bide që për derin nga shkollën. Një rruga që për bërë mizja është në drejtë të pjetë. Dhe është me... E në Bajrami që ndjekë mrapa. E dy hygraje që për bëshojnë. Jërë për të isja buqët, të pizja mere dhe një. Një dhe njerë zali. Një njerë pa mje përgjithshme. Aziz, shumicën e rasteve kamerën e kam përdojrë në. Jëmë përpjek të përdojrë sa ma mi, në gjënë sa është vidi i tretë që ka përdojrë si mi. Gjithë dhe për dalë në pranë pamje vizuale më rralë se të gjithë kam dalë. Dhe përpishim që ta shlujnë në një intervjist përfundimtare edhe pamje. Në gjithë se kam qenë ajë që e kam shoqëru mizën përthoj se në të gjitha venet në të gjithë teritorin me pamje shumë të thepisura, me pamje shumë të bukura, ndofta të përzishme për ju. Ndoshta edhe të këndshme, të dhe të vlerësoni vetë. Një dhe njerë delit, bari ju gjohë vina di, kjo është rruga Maqinis, bashkë kemi levizë në kam, që fse të kujtohet, të rruga më i gjatë në kam, një dhe në tanë më këta. Jam Igja, hecen shumë shpejtë, si djerë i ri. Një. Vile, e pyta, si ndihesh më shëndet kërë nisëm, më tha, një sëdhis që si në Amerikë, kam rrëtën po atë shëndet. Ma në kështë i rrasë e djetër në njësë, ha? Tha i kamonë? Kur e rrëti? E? Si le anë? Në i vëjtë. Në i vëjtë. Në i zëvanë. Shef, si kërëtë? Mas nesëri. Po vej, kësi ishte sula, ma? Mëjeri, mëjeri. Po se prija që era parë qipë, në që amë një mërë. Mërë ku? Po para që e Kur të shove bekimi? Kur të shove bekimi? Kur të shove bekimi? Kur të shove bekimi? A dhe knaset? Këtan. Këtan e një. Këtan. Këtan e shon? Këtan. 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 I'd like to be here, huh?
A? Ai zis că e ziua trash? Unde-i? Maca. Jo, që ka zhëthi, maja zhëthit, se tola, që zhëthi, këtë rasa, dhe këtu imin lezin e shtekut, one e për ti imin, imin zhëdi. Ska. Shpoja Ramon Mihjes. Ja stallat e prishme të kooperativë bujqësore. Petrit, që kemi Petrit? Mihjes në shtek, e ku tre kaqe. Shnet. Se ne kullar i za Mihjes edhe kje tre kaqe. Ja jemi e tua frugë shpia e sanit, të shi edhe 10 minuta e më rrim. Ja mizja e barami, vetëm në trejmi rrugës të shi, u shputëm nga tu fedile. Aziz, është tu hangër kungull e ka vjetë tenë sva e pa. Shite një të nëjë shpajs. Gjarëmi të asë aptoj, si shpajs. Bi në rrufë, Aziz. Fëllit të shtë. Ishte lëja si rëti jashpër. E në Bajrami ka të kungit, isha një dit e preta, një kruzit. A të vini e të idzën. Pas ka që shqirë, Aziz. Aziz, këtu imi pranë shpjeve të dalëve të uj. Po,
A pse shumë krejt? Pa je teha. Po shka te shumë bërë? E shka bërë, ti ta njëmë shpejt, e të lërë ose ta këtë të lërë. Të lërë me këtë. E shka bërë. Në hëllë, vëzë venë më sojnë. Vëzë venë për sojnë, në vërë? Se pas të pëshirë si jaj. Një. Të bërësh për gjimës. Një. Pak të më. Të manë. Jënë të manë për të bërë si jaj qëtë. Ja, la, që të manë. Tja që ahmetit të shohë. Ba. Ba, la, që ahmetit këtë. Më se luës, se luës. Më të pëshofi shumë që nosh. Se shumë mund të gjëzohë. Nuk së të gjëzohë. Tjerë dhe të gjëzohë. Kjerë e vëzhe të nga të njërë, kapa, kapa, kapa. Dhe me lije. E të orë. Pash, motor. Në të lije, në majdi. Ku që zinë, mu ke mërë veshtë, me ljetëra. Po, po, ku mërë telefon të panatë, pa gjithë. Më jeqë. Meshtë me eftë. Eftë. Ej, që fërë me të kërë. A, e lepë. E, dhe di keshë? Në fortyrë. Në fortyrë? Po. Shë vë duhet motë, po. Të pinim njerë të delë. A shë gjimë ullë atë, të edhe ullë ishte. Në jam të dajtë. Shiru, po shiru. Aziz, baba jetë në kalë në kalë të vejni. Të rajë në vetë njerë shumë në kalë të vejni, nëse... To shë gjimë një. Ta kosa është të ke mëhetë. A je mëhetë? Vështë. Sitë të të. Sike. Mëhetë. Po më. Lërte e brejo dhe jo këshok me ta, e lërte. Kurse, prat, du të rëkite të shëndion, më qëtë jasë. Qëtë jasë, pse? Pse në cikën e bëtë sposh, Po më sta. Pse në bëna bëgjerë me një vjen dhejët një. Bëgjerë? Me bëgjerë. Heu? Në ishë. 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 E o shtatë një bitë hëtë shtatë herë se të rrështë e kanta. Më gjerë. Shtatë, shtatë, dy salatë. Këtë marë se ka qenë të kërë. E në i vata onë e pratë, thashë unë, nuk i duhet dur të kitët. Pse? Thashë, kështu kështu, thashë pashë në tjilë në bëtë, se duhet të kitën në më gjerë. Tha rrëksënare. O, ti ku i bëtë, thashë, më ka rrëksënare, së të rrëksënare, dhe shmoj pashë tjilë në bëtë, në dhullë. Pas të të bërë, pas ashtu kërë, kur me të duhet të rëgjitë në materi, unë nuk i duhet. Nuk duhet ma? Jo, jo, nuk duhet. Qëke e bëmë të hangë? Pas të vërte veshte? E, jo, jo, pa ishte cipë, ishte, a më prishit cipë i bëtë? Aziz, në nga... Jo, jo, thëmë, pa ti shi ke thënë, ku i ke thënë ati se... A ti ke thënë në materi, të duhet s'ku i e prapë të për materi, një për ju. Ma i du, ka që amin leshi. Vajrëm ljasku, e kanë qitë të hangër kongo. Më në të avjeti, pësë me va. E ka për një ndërë. Se t'i zafë. E me sunë, këta e lasko, mama e me. Me sile? Po, është. Po prapë përre të në ka të sile në punë, ke punë ali. Sile? Po. Se e kështë i hitë të sile i punë, sile? Po. A kanë qënë punë të rogë të lupanjohë? A qënë punë të rogë të lupanjohë? Po, që kom për në ardhit në e kështë i hitë të Allah e babën ka pas kërku deliu. Ka pas kërku deliu. Ja, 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 ja. Deliu ka pas kërku që bëjnë... Kërta kisha unë ta. Pa të fërë, përse shërë? Pa të thonë? Si, pa të thonë? Pa të thonë, për punë. A, si? Ta kemë, pa. Pa, jem, sa, branxemoni. Si, branxemoni? Branxemoni, sa pse këtë dhe bazarë në hajte me kujnë. Po, pa. Pse dhe në bazarë? Sku më për bazarë? Ah, mi sa sigur kesh para se bli, e fli një për. Po, sa të qeshë më një bli? Zëmën të? Po, ta shpejgjë anatë 100.000 lek, të sa shpejgjë më të shumë me sojë, më të bli. Kur të gjë për në tatë, ko, pjeve të mojë, a shë e më me të me kumë të, ne? Po, po. Po ka bli, a, ta shumë. Për pomë. Ta shë bli vinë shumë. Për pomë. Pse, ta shë 50.000 lek lullë,
Nu, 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 nu
Shëftër është për hemi këto apërullë nga në zinë. O, se një mërë më ndohë prapëm. Aj, e ke kërët? Rëjmë shokë që të një shë shëftër shëpë. Shëftër shëpë. Shëftër shëpë. O, kasë o këta, kasë se vjetë ka. Po, në më rëshikë e fëtë shokë, kë ura e dro atrasë që se kujto të që një me drasë. Po, ati. Po, në të është shumë në lëte, pra, te e kasë në. Shkoj në kasë në, më. Më do, shokë të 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 A është gjepi kuqi, kështë në, kështë ku ka moti? Hertë. Se të të... A është gjepi leon, po. Dhe. Dhe në ligas një që, po, kështë ku hertë. E më arro, po. Si vonë. E është, thashë më pëjtë këmë këmë qënë, këmë shku në kështë në, së të e kështë si bëjë këmë këtë. Po, atë e anë e për të të sejë. Yes, the younger life. The younger zip, both dead. Hey, yeah, the younger zip, thought. But then I said, Toss, don't the chunk can't be you or can they shut up? What's up? And Toss us to that. That's a land of it. The party has been moved. Sigur për bjerë unë dhella përba, kërkom për kërë zhenë. Gjeta likurë që kishëm një lakë të një. Gjeta likurë, në stropë likurë, njën petu për funë, njën petu për piti, një kurë një tisë, lida tasën, të dhefë atë. Në rëzhjë. Po, o rëzhjë, thashëm, shëke e ka tasën, thashëm. Unë e kisha para ndjenë se djafë, dhe zhjë... Petra djafëtore, petra. Jor, jelë jashtë tasë. Këtë i petra i gjithë. Vej! Ishte këthimi tasë. Vej! Ka shku me petra tasë. Ka e si ka shku me petra. Po, e të mbukë. Thashëm, zhjë, thashëm, shëke e ka tasën. Mime. Unë kisha para ndjenë se djafi, djafi një petra dhe zhjë këtë. Në hiko. Dhe për vata unë. Po, ti po në derë mu, pëse? Ta më të qëkë në lukurë, ha dhe për kështenë, ta, si të më nishtë bëgjë një për osu. Dhe ti si se ato për të pasë e vetë. Po, tha si pa një kurë, tha i ato për të vitë në me, o ishë vitë në me. Kurë, tha më të më basë një të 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 Do të temë kruhu. Ishtë i rërkohë. Ishtë si ke të glijë. Të glijë butë, ja. Të glijë butë, ja. Të glijë butë, ja. Të glijë butë. Për të stërvitë. Për stërvitë. Për stërvitë e kishtë në... Jo, pa në stërvitë, jo. Në stërvitë, me. Ka pas bo servitë, jordi? Po të radja, më gjithë përbjit, du të nalë shket, po të radja, të rona, du të nalë shket. Si? Ishte fatë të përgatë, në kantarë, në marë. Në dhe përgatëm e kishtë të përgatë? Në përgatëm, po, në kështë apo shkollë. Ajo, kësë është si jetë të danë? Që? Si për të ishë u furtë. Shë të televizion. Shofi në televizion. Ai, dia do. Eu não sei como é que eu Fue de la mano.
vite që më nështë të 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 Il di passatori di capoce di limite. Oh! E ci metto una psecca non se limita su malabu. Si va. Dove va? E non ho più che sono da me si ciò sbello. Che cosa bab? Se ho detto che l'ho bab se limita che hai, io ti mi dici. Non mi dici stanno gli altri se limita. E nevi, sono stato su un'altra scuola, dalla messa di lì. Ma di dentro, se c'è un po' di tasse, ma tasse di fuori, di razon, mette un dito, una foto, mette nonna e ne giù. Ma se di tasse di lì, da ci stai a zero. Zero rispetto. Desma nonna, desma giù, per forza, chissà quale si siede in questa lì. Ja, det är inte så. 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 Det är in
kokja. Ja, o. Icha. Kështë me në nane, se njështë e kështë njërë, se njështë e në unë ishë e tjendës, atëherë. Dhe kështë, në kumë rati dhe të vishë në tjeve, dhe në rëqohë, në erë me ta. Ta më fa të vishë, se më është qirë kalli, po kjeve të në nane qirë, ta shumë në me ta. Shefe, shefe, e të me ta. Po vërderë, në vërderë, në kërë me njëmë tojë, nuk të të vëtë në vërderë, të pëthotë të ty. Vërderë, më kërë me njëmë tojë, të thunë me rato. Me rato. Dhe me, po sa përmenë vërderë. Në votë në balonë, në votë në gjithë, në gjithë. Në gjithë, në gjithë, në gjithë. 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 Në gjithë, në A lipsa e dishte një smik. Këtë në shëshafë, ka shëfni të vetë, dhe të atë ambullosë në shëshafë. Pas në mapish mungë të shëshafë. Se? Pas du? Shëshafë. Në mapë të pja pepa, është në më njëherë.